12 në fshatin Babic. Kjo është banesa në të cilën ditën e djeshme forca trenea dhe drejtoria vendore policisë Vlorës arrestuan një shtetas Luciano Deraj, ku brenda në banes u gjetën disa lloj armatime të ndryshme midis tyre dhe sniper. Ndërkohë që jashtë kamerave familjarët shprehen se jemi të tronditur me atë çka ndodhi ndryshja policisë. Megjithatë hetimet po vijojnë për zbardhjet e ngjarjes, si dhe ekspertizat balistike të armëve të cilat u gjetën.